dhe se i kërkon opozitës të mos bllokojë reformën në drejtësi dhe të hiqë dorë nga ultimatumet, nga koqa ministri bujqësisë Edmond Panariti u shpreh edhe kundër kërkesës për qeveri teknike, pas sipas tij, shqiptarët kanë aktualisht një qeveri legjitime. Vettingu duhet të implementohet me gjakftoci, me objektivitet, pa anatemime, pa stigmatizime, për arsye se këtë kërkojnë shqiptarët, që ky proces të pastrojë gjyqësorin dhe pse jo të shtrihet në një fazë më vonë edhe në politikën shqiptare, po që se gjërat do të paragjykohen, që në start nuk do të nështrohen një gjykimi objektiv, tashmë të rregulluar edhe në mënyrë ligjore, rrezikojmë të përfundojmë atë shprehje ujku ujku çakalli bën kërdin. Vendi ka një qeveri e cila është produkt e një vullneti popullor, që ishte rezultat i zgjedhjeve të 2013-s, dhe mendoj që kjo qeveri ka një mandat i cili do të skadoj për 2-3 muaj. Ministri Bujqësisë i bëri apel Partisë Demokratike të bëhet pjesë e parlamentit, pasi vetëm aty zhvillohet debati politik dhe miratohen ligje.